Socialistët njësën pas ditrën të hënës nëmrimin e votave për zgjede të antarëve të rinjë të asambles komtare pas votimit e kryur gjatë punimeve të kongresit të 5 nëntorit. Procesi i numërimit është i vendosur në një prej ambienteve të Selisë Roz, pikërish në salën ku zhvillohen mbledhjet e grupit parlamentar socialist. Procesi i numërimit do të bëhet nga tre grupe numërimi dhe çdo grup është i përbërë nga 7 anëtar, në total janë 21 numërues. Të tre këto grupe monitorohen nga një drejtues, i cili është kryetari i komisionit Procesin e numrimit e monitorojnë edhe dy deputetet e grupit parlamentar, Piro Luta edhe Tauland Bala. Në njësjet të procesit, kryetari i komisionit ka shpjeguar procesin, nërsa qdo pa qërësi e cila do të linë gjatë numrimit, i pari që do të njoftohet është aji e më pas dy deputetet Lutaj e Balla. E gjithë kjo si pas drejtuësve të këti procesi është vijimi një procesi transparent dhe të regut, i cili duhet e përfundoj ashtu si që dhe njësi. Pritet që procesit të zjas 2 dhe në 3 dit ku shkak për vënesën e shpadhjes rezultatit duket se është fleta e votimit që ka 185 emra kandidatësh, nga të cilët do të zgjithen edhe 121 antarët e rinjë të Asamblesë së Parti Socialiste. Pas formësimit të asambles me 250 antarë, kjo e fundit do të zgjithë më pas kryesin dhe sekretariatin e rritë të Parti Socialiste. Në listën e kandidatëve të Asamblesë komptare janë mjaft emra të rinjë, por edhe emra të vjetër të pësë të rikëthyër për të qënë pjesë Asamblesë. Emrave që do të dalin nga kjo listë ju bashkan edhe 111 socialistët që janë automatikisht antarët të asambles komptare. Kongresi pësës mbyllë i punimet mbrëmjën e të shtunës, gjatë të cilit 1500 delegate të ardhur nga gjithë Shqipëria votuan programin e ri politik i përmbledhur në një broshur për 92 faqesh në titullin e ri lindja Shqiptare, por edhe ndryshimet në statutin e Parti Socialiste.